Myftinia Shkoder ka organizuar promovimin e përkthimit në shqip të librit Probleme në rrugën e jetës islame të dijetarit egjiptian Muhammed El-Gazali. Më pas ka referuar Myftiu i Shkodrës Imam Muhamed Sytari në temën e tij Probleme në rrugën e jetës islame, një libër me vlerën e duar të rinisë islame, ka folur mbi rëndësinë që ka sot përkthimi në shqip i veprat e dijetarëve të shquar dhe thirrës të afirmuar. Përse ky libër dhe librat e Shejkh Muhammed El-Gazaliut në përgjithësi janë të vlefshëm për rininë sotme islame? Përgjigja është shumë e thjeshtë. Me lejoni që atë ta jap nëpërmjet ndalimit në disa stacione të marra nga libri i tij, krahasuar me shënimet e shumta në librat e tij të shumt në këto minuta që kam në dispozicion. Fillimisht, saktësimi i marrëdhënies së drejtë me Zotin. Në tërsinë e librave dhe thirrjes së tij, Shejkh Gazali është përpjekur të edukoj individin musliman me një akide të shëndosh, pra me një besim të shëndosh, në përmjet së cilit njeriu të jeti vetëdijshëm për besimin e tij në Zot. Aktiviteti ka vijuar me fjalën e përkthyesit të këtij libri, thirrësit islam, Imam Lavdërim Hamja, në ta i është ndaluar të shkaqet që sollën përkthimin e këtij libri, të cilin e ka konsideruar si shumë të vlefshëm për lexuesin shqiptar të këtyre kohave. Jam këtu sot përpara jush për të hedhur sa do pak dritë për një personalitet të shquar të ummetit islam, i cili gjithë jetën e tij ja kushtoi islamit, duke shpjeguar, komentuar dhe argumentuar sipas originalitetit të tij të shpallur nga Allahu në Kur'an dhe të praktikuar në mënyrë të përsosur prej të dërguarit ton Muhammedit alayhis salam. Më pas përkthyesi ka hedhur dritë mbi thirrjen e Shejkh Muhammed El-Gazali, duke prezantuar atë si një njerëz shumë të ditur, një edukator bashkohor dhe i thedhuar në problemet e besimtarëve musliman.